Shqipëria është për shtetet e Bashkuara të Amerikës aleati më i sigurt, më lojal që ata kanë në Ballkan. Shqipëria është një vend që të paktën në këto 30 vite të fundit ka provuar që i ka qëndruar besnik politikave amerikane, një partner i besueshëm në NATO, në Kombet e Bashkuara, sidomos gjatë 2 viteve që ne kishim radhën të ishim antar në kryesinë në Këshillën e Sigurisë Kombëtare. Dhe sidomos me ato rol që ne kemi luajtur si vend, si shtet, si qeveri në rajonin tonë shumë të trazuar, duke prodhuar vetëm stabilitet, jo instabilitet. Ajo që pritet nga Zoti Blinken është zyrtarisht përballja me Shqipërinë në një farë mënyrë për krahe për sistemin e drejtësisë që në rastin e Shqipërisë është një lloj eksperimenti që Shtetet e Bashkuara të Amerikës duan ta eksportojnë dhe në vende të tjera, pa çka se vendet e tjera kanë qenë skeptike duke parë rastin e Shqipërisë ku dosjet pafund flen akoma në gjykatën e lartë. Por ajo që mendoj është më shumë mesazhet e Zotit Blinken do jenë për të ardhmen e rajonit dhe vendin që do ketë Shqipëria në përshkallëzimin e situatës në Kosovë. Vijimi i partneritetit, vijimi i këtij raporti të rëndësishëm jetik, i cili do duhet të vazhdojë të jetë i pandryshueshëm pavarësisht problemeve të brendshme politike që mund të ketë Shqipëria, pavarësisht kush qeveris, kush ikën dhe kush vjen. Ajo që do duhet të mbetet e pandryshueshme do të jetë marrëdhënia me Shtetet e Bashkuara, një marrëdhënie jo thjesht në nivelin e servilizmit që shpesh demonstrohet nga politikanët shqiptarë, por marrëdhënie serioze, partneriteti. Kemi të bëjmë me sekretarin e shtetit që shkon në Gaza, sekretarin e shtetit që shkon në Ukrainë dhe sekretarin e shtetit që në Ballkan zgjedh pikërisht Tiranën. Dhe mesazhi që ai jep është që sigurisht aleati më i rëndësishëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Ballkan është Tirana dhe vendi aleat dhe epiqendra e NATO-s në Ballkanin Perëndimor sipas amerikanëve është pikërisht Shqipëria. Dhe ky është një lajm fantastik për sigurinë e Shqipërisë dhe sigurisht për luftën e brendshme që bëhet sot që flasim, një lajm shumë i mirë për drejtsinë e re, sepse besoj se Sekretari Amerikan i Shtetit do japi një mesazh shumë qartë që SPAC, gjykata speciale, kanë mbështetjen absolute dhe sigurinë, garancinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në momentin që po flasim, Kosova dhe Serbia jo thjesht e te kaluan marrëveshjen e orit, ose marrëveshjen franko-gjermane, si thonë ata pak më përpara, por tashmë ata nuk e respektojnë dhe janë në qëndrime diametralisht kundërta. Dhe duket që ka një lloj përgatitje të Serbisë për të krijuar problematika në Kosovë. Fati më i madh në këto moment është që Serbia është në një krizë shumë të madhe në vendin e saj të legislativit, në pak të ekzekutivit, po mbi të gjitha ka një krizë shumë të madhe sociale të njerëzve. Dhe zakonisht kriza të tilla eksportohen. Dhe unë besoj që Serbia të vendosi vazhdimisht në problematika Kosovën. Gjeopolitika globale, në kontekstin në cilin ne jemi sot, jetojmë sot, kur në ditën e mesme kemi konflikt të lahtarshëm, kur lufta për më shumë se 2 vjet vazhdon në Ukrainë, Rusia nuk ka ndërmend të rriqet, Evropa është në një situatë vështirë, në pa shumë unitet për ndësaj, Trumpi nga në tjetër me deklarata e tij të pa mençura dhe shumë të rrezikshme kërcënon dalje nga NATO në qoftë se fiton zgjedhjet në nëndorë. Natyrisht roli i Kinës, ndikimi rus në rajon e bëjnë të vizitë të rëndësishme nga pikpamja politike dhe geopolitike. SPAC-u më së shumti është një produkt amerikan në raport me frymën që i është dhënë institucionit, në raport me këmbgulljen për ta ruajtur aq sa mund ruhet në Shqipëri, kuptohet, nga interferimet politike, nga përpjekjet e politikës për të ndërhyrë, nga përpjekjet për ta intimiduar, për ta shantazhuar dhe vënë në presion e kështu me radhë. Parë në këtë kuptim, SPAC-u është padyshim një krijesë made in America. Por mesazhi që kam përshtypjen do bëj më shumë lajm tek ne është mbështetja që Shtetet e Bashkuara të Amerikës me anë të numrit 2 të Shtetit Amerikan do i japin drejtësi së re.
Dhe për mua kjo e dyta ka më shumë rëndësi absolutisht, sepse jam qytetar i Republikës së Shqipërisë, për pos faktin që jemi gazetarë dhe njerëz të medias, dhe uroj që kjo vizitë e Blinkenit të bëjë të mendojnë të gjithë ata që i thonë SPAK-ut organizatë kriminale, që të bëjnë një hap pas. Peshën më të madhe në vend të marri pjesa e SPAK-ut, sepse u thash është investim financiar, moral, politik dhe diplomatik i Shtetet Bashkuara të Amerikës, me anë të cilës Shtetet Bashkuara të Amerikës tregojnë në dekadën e tretë të shekullit të 21 se çfarë force ka logjika e tyre për të drejtën. Për mua çështja e luftës pa kompromis kundër krimit organizuar dhe korrupsionit në nivelet më të larta të qeverisë është shumë e rëndësishme dhe natyrisht mesazhet e tij do të jenë në këto dy aspekte. Për mua roli i Shqipërisë në Ballkan përsëri është një mesazh dhe një pritshmëri shumë e lartë e amerikanëve në këtë vizitë gjithashtu.